Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17. Zonat malore të vendit kanë rreshje dobore, por pa shkaktuar probleme. Të gjitha akset rrugore janë të qarkullueshme dhe të apasionuarit pas doborës dhe sporteve të saj mund të udhtojnë drejt Dardhës së Korçës, Bogës e Thethit në Shkodër. Vendi është përfshirë nga rreshje shiu dhe bore në zonat malore. Në qarkun Shkodër, rreshjet e borës kanë nisur para ditën e së shtunës dhe vijojnë në lartësi mbi 800 metra. Bashkia Shkodër bën me dije se në segmentin rrugor Theth ndër Lysej ka patur rënje gurësh dhe rrëshqitje dherash. Ky segment është i bllokuar për mjetet e vogla. Për shkak të rreshjeve të shiut, ka prezencë ujë në afërsi të banesave në fshatrat Muriqan dhe Baks. Edhe në zonat malore të Korçës pati rreshje bore duke arritur në 15 cm në Dardh, por pa shkaktuar probleme në qarkullim. Të gjithë qarku i Korçës është përfshirë nga rreshje shiu dhe dobore. Mbi lartësinë 1400 metra në aksin e Dardhës ka pasur rreth 15 cm të borë, ndërsa i gjithë qarku pjesa tjetër, të gjitha akset rrugore kanë qenë në efektin e rreshjeve të shiut. Në rrugën e Moglicës edhe në aksin Korç-Pustec, për shkak të rreshjeve ka patur rënje gurësh e dherash në rrugë, problematikat të cilat janë zgjidhur, ndaj dhe qarkullimi vijon pa asnjë problem. Luatjet e temperaturave të muajt shkurt po ndikojnë tek bimët dhe tek mbjellat. Sipas specialistëve në zonat e Lushnjës, për shkak të temperaturave deri në 20 gradë, drurët frutor po çelin syse, ndërsa në sera prodhimet po shkojnë drejt pjekjes. Specialistët e drejtorisë së ekstensionit bujësor janë shpërndarë në teren për të këshilluar prodhuesit se si të veprojnë në ditët me temperaturat pazakonta për këtë periudhë. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujësor në Lushnjë, Ferdinand Shani, tekson se temperaturat e larta do t'i bënin mirë frutikulturës apo të lashtave, por nëse do të ndodhin ulje të menjëhershme të tyre, atëherë dëmet do të ishin të shumta. Ndryshimet klimatike kanë bërë që të kemi shumë luhatje temperaturave. Domosdoshmë që luhatje temperaturave ndikojnë negativisht në bim. Në këtë periudhë që jemi neve, është normale që temperaturat jenë të ulta. Dhe kjo do ishte më mirë për ndikimin që japin kryesisht në pemë frutore, për luftimin e smundjeve dhe dëmtuesve. Specialistët janë në teren dhe këshilla kryesore e tyre është kryerja e spërkatjeve dimërore. Kërkesat më të mëdha për ndihmë vijnë nga fermerët e serave, bimet e të cilave po shfaqin probleme nga luhatjet e temperaturave. Fermerët duhet të veprojnë në bazë të temperaturave, kështu veprojnë edhe plerat, të cilët hidhen në serë nga zbërthimet ose nga përthithjat që i bëjnë në rrejnë. Ne japim këshillat e tona. Çdo rast specifik që ndeshim të re. Ne kemi një planifikim që bëjmë për problemet që do trajtojmë fermerët, njëkohësisht koordinojmë edhe me ta për problemet që aty u dalin të re. Janë mbi 25 specialistë të ekstensionit në teren, të cilët sipas një grafiku të caktuar, po kontaktojnë me fermerët në të gjithë qarkun e fierit për të parë nga afër problemet dhe për të dhënë këshilla në sektorin e bujqësisë. Një grup banorësh, pronar të tokave ku po ndërtohet rruga që lidhe aeroportin e Kuksit me rrugën e Kombit, bllokuan për pak kohë punimet. Shkak i këtij veprimi ishte mos regjistrimi i tokave bujqësore. Kreu i bashkisë Kukës u premtoi zgjidhje. Një grup banorësh pronar të tokave bujqësore, mbi të cilat po punohet për ndërtimin e rrugës së re që lidh aeroportin me rrugën e Kombit, bllokuan për pak kohë punimet e kompanisë sipërmarrëse. Shkak i protestës si janë mosdhënia zgjidhje e problemit për regjistrimin e tokave bujqësore, si dhe mundësia e rishikimit të projektit sipas të cilit duhet të krijohet akses këtyre banorëve për në pronat e tyre. Na nuk kemi kundërshtim pse po bëhet rruga, por t'i japim një zgjidhje, për shembull, ku ashtu u bën kjo. Kina në kalimi, del jashtë funksionimi gjitha pronat që edhe kërkum shpërndësimin e pronës që na kanë bllokuar. Kryetari i bashkisë Albert Halilaj bisedoi me banorët dhe diskutoi rreth situatës aktuale. Sipas tij, bashkia do të jap zgjidhje problemit, qoftë dhënies së titujve të pronësisë, por edhe mundësisë për të aksesuar pronat e tyre. Unë si kryetar bashkie kam ngritur vetëm një grup pune për të bërë gjithë tokat bujqësore që janë pa dokumenta për të regjistruar tek PSHK-ja. Dhe për të përmundur zbutjen e shumë problematikave në lidhje me investimet që do jenë edhe vazhdimësi nga ana e bashkisë Kukës. Realisht derisa të regjistrohen janë bërë disa praktika më pashme, por kanë ngelur pezull pa u regjistruar. Do jemi për krah banorëve për çdo lloj ankese që kanë për të bërë të mundur zgjidhjen e problematikave në kohë.
Pas diskutimeve dhe dakordësisë paraprake me kryetarin e bashkisë, banorët e Kosilit lejuan vijimin e punimeve dhe u larguan nga kantieri i rrugës. Punimet për ndërtimin e rrugës së re që lidhet aeroportin me rrugën e Kombit nisin në fillim të muajit dhjetor 2023 me një gjatësi 3.2 km do të japë mundësi qarkullimit të lirë të mjeteve në një aks tërësisht me parametra bashkëkohor. Në ditën e tretë të hetimeve pas atentatit të shënuar në Kurbin me objektiv biznesmenin Ardian Gjeloshi, policia nuk ka një person të dyshuar. Pista kryesore është bazuar tek hasmëria, ndërsa të dhënat e drejtanishme flasin për vrasës me pagesë. Vetë biznesmeni ka mohuar të jeti i përfshirë në konflikte. Atentati me armë zjarri ndaj 51 vjeçarit Ardian Gjeloshi në Ogurës të Kurbinit ku mbeti i plagosur ky i fundit dhe u vra ekonomisti i firmës Selman Mihana, vijon të mbetet pa autor. Në deklarimet e tij, biznesmeni Gjeloshi ka mohuar të ketë konflikte duke mos e orientuar grupin hetimor drejt një piste hetimi. Ndërkohë, përgjat dy ditëve janë shoqëruar dhe marrë në pyetje një numër i konsiderueshëm personash, të cilët mund të kenë ndjen rreth ngjarjes. Pista kryesore e hetimeve është përqendruar tek hasmëria e cila lidhet me një ngjarje të ndodhur në vitin 2002, ku mbeti e vrarë një grua dhe u plagos një efektiv policia. Dhe të dyshuar për krimin ishin 51 vjeçari Gjeloshi së bashku me vëllain e tij. Nga tërësia e veprimeve hetimore ka dyshime të forta se autorët mund të kenë qenë vrasës me pagesë që mund të kenë ardhur nga zona e Krujës dhe më pas janë larguar përmes rrugëve dytësore me një automjet Range Rover me ngjyrë të zezë, i cili rezulton të jetë i vjedhur. Lëvizjet e tyre janë filmuar nga kamerat e sigurisë në zonë, por nuk është arritur identifikimi pasi mbanin maska. Këtë të hënë në shtratin e lumit mat, policia gjeti dy automjete të djegura dhe brenda tyre 4 armë zjarri automatik që dyshohet se janë përdorur nga autorët e atentatit në Kurbin. Ligjet shërbejnë për të rregulluar marrëdhëniet brenda një shoqërie të caktuar dhe përbëjnë bazën për mënyrën se si ne ndërveprojmë në jetën tonë të përditshme. Por shumica e shqiptarëve nuk kanë një formim ligjor, ndaj për këtë, ekspertët e fushës thonë se është shumë i rëndësishëm edukimi ligjor në shkolla. Shumica e shqiptarëve nuk kanë formimin e duhur ligjor, megjithëse të gjithë i nështrohemi sundimit të ligjit dhe i ndjejmë çdo ditë efektet e tij. Vetëm pak qytetarë i njohin me të vërtet ligjet, apo kanë informacionin e nevojshëm për të marrë vendime të mirë informuara se si duhet të veprojnë në situata të caktuara. Qytetarët korçar pohojnë faktin se nuk kanë njohuri të mirë ambi ligjet, gjë që në jo pak raste i ka vënë edhe në vështirësi. Ska si të ndodhë që të dojnë të di popullit të gjitha ligjet. Ato që kryesorët duhet të dish, kjo kanë rëndësi. Një pjesë e vogël mund të njohë ligjet, po jo pjesë e madhe, nuk i njeh ligjet. Duhet të përplasemi me një problem që duhet të mësojmë. Se të vemë këshu të studiojmë, nuk e kemi kulturë. Ka që i din ligjet shumë mirë, po ka dhe që nuk i din. Ama edhe ligjet nuk zbatohen, si që duen për të zbatuar. Duhet të ketë më shumë informacion që të din njërëzit se qarë mund të bejnë. Si pas avokatit Eduard Mullaraj, gati gjysma e popullsis në vendin ton nuk njohin ligjet, ndaj për këtë a i rekomandon një edukim ligjor në shkolla. Njohëria për njohin e legislacionit është mjaft e varfër, gjysma e popullsis gati nuk e njeh legislacionin, edhe ata që kanë mbaruar shkollën në fusha nga më ndryshme nuk e njohin legislacionin në fushat e tyre. Ne duhet ta bëjmë kulturë dhe edukat që në shkollat nëndjeçare për të futur njohje e ligjit. Edukimi ligjor i publikut është shumë i rëndësishëm me qëllim rritjen e njohurive mbi ligjet me interes për ta, që çon respektimin e ligjit, lehtëson marrëdhëniet e qytetarëve me administratën, ul konfliktet ligjore dhe rrit aksesin e qytetarëve në organet e drejtësisë. Fakulteti i Shkencave Politiko-Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës është i pari në vend dhe në rajon me numrin më të lartë të diplomave të dyfishta. Dekani i këtij fakulteti në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar shpjegon marrëveshjet me 4 universitete prestigjioze në Europë dhe sqaron pretendimet e medias se në vitin e parë të degës së historisë
është vetëm një student. Fakulteti i Shkencave Politiko-Juridike në Universitetin Aleksandër Mosiu në Durrës është kthyer në pikë referimi për gimnazistët që përfundojnë arsimin e mesëm. Ky fakultet ofron 5 diploma të dyfishta fal marrëveshjeve që kanë nënshkruar me 4 universitete prestigjioze në Evropë, siç janë Côte d'Azur në Francë, La Sapienza dhe Tor Vergata në Romë, si dhe Universiteti i Gjenovës. Të pesta këto diplomat dyfishi janë të shpërndara në të tre departamentet që ka Fakulteti i Shkencave Politike Juridike, në Drejtësi, në Shkenca Politike dhe në Administrim Publik. Dhe jam krenar të them që fakulteti ynë është fakulteti i parë në rang Shqipërie, por dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor me një numër kaq të lartë diplomash të dyfishta që ofrohen për studentët tanë. Para pakosh, në këtë fakultet u përdorua dhe laboratori BE-s, një investim i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, që ju vjen në ndihmë studentëve që ndjekin studimet në master shkencor për programin e drejta evropiane dhe e krahasuar. Ka edhe një program kompjuterik nëpërmjet të cilit studentët mund të aksesojnë, le të themi, institucionet e Bashkimit Evropian, ku i bëhet një tur vizuale e institucionet të Bashkimit Evropian, ku asistohen nga stafi Bashkimit Evropian, ku mund të komunikojnë me deputetët zgjedhur të Bashkimit Evropian, ku mund të komunikojnë me student të tjerë që janë le të themi në këtë lojë virtuale të madhe dhe ku mund të angazhohen edhe në politikëbërinë e Bashkimit Evropian nëpërmjet projekteve simuluese. Ku me interesit të radio-televizionit shqiptar në lidhje me numrin e studentëve në degën e historisë, sqaroi se në vitin e parë të kësaj dege janë 4 studentë dhe japin mësim 4 pedagog dhe jo një student dhe 14 pedagog, siç ditët e fundit është pretenduar nga media. Vitin e ardhshëm këtyre studentëve do ju ofrohet edhe një program shtesë që ata do të zgjedhin. Universiteti Aleksandër Mosiu ka një numër prej rreth 20.000 studentësh dhe renditet i dyti në vendin ton pas atij të Tiranës. Ka përfunduar me një aktivitet festiv, ceremonia e fituesve të olimpiadave në Shkodër në lëndët matematik, fizik, kimi, biologji dhe informatik. Nxënësit më të mirë janë vlerësuar nga zyra vendore e arsimit. Këngë, valle dhe shumë element të tjerë artistik i dhanë gjyra aktivitetit të organizuar nga zyra vendore arsimit Shkodër mbi përfundimin me sukses të edicionit të dytë të olimpiadave në lëndë të ndryshme si matematik, fizik, kimi, biologji dhe informatik. Gjatë aktivitetit u vlerësuan 52 nxënësit më të mirë. Për drejtuesin e zyrës vendore të arsimit Shkodër, aktivitetet si këto janë treguesi i traditës arsimdashse të Shkodrës. Është një ceremoni që po synojmë ta kthejmë në traditë, që tashmë e kemi kthyer në traditë, me qëllimin që sigurisht duhet të vlerësojmë nxënësit tanë për arritjet e dijeve të tyre dhe sigurisht edhe për përfaqësimin që na bëjnë jo vetëm në nivel lokal, por edhe në nivel kombëtar, por njëkohësisht duam të falenderojmë dhe të jemi mirënjohës edhe mësuesve për punën e palodhur që bëjnë, ashtu sikurse edhe familjeve që ndihmojnë të gjithë këtë trinom që të funksionoj më së miri. Disa nga nxënësit fitues shprehen se kjo është një ditë e veçantë për ta. Është për mua një emocion shumë i madh, i papërshkrueshëm. Është skenario vetëm për mua, por edhe për shkollën që unë përfaqësoj dhe kënaqësi shumë e madhe thjesht të sot. Kimia për mua është jeta në vete, është gjëja që unë adhuroj çdo ditë, edhe që e du shumë fort, kështu që është më shumë edhe emocionale, po edhe nga ana e shkollës, janë të dyja bashkë. Çmimi im është në matematik, pra në Olimpiadën Kombëtare të Matematikës, kam fituar fazën e dytë, pra jam selektuar nga rangu i qytetit Shkodrës, edhe kam përfaqësuar Shkodrën Tiranë. Përgjigjësi kena marrë ala të randit final, por shpresoj që të jim da mirë edhe atje. Ne jem shumë krenar, dhe besoj se kjo të tregon tonë mundin që kena bo për 3 vjetresh tek shkolla austriake dhe profesionalitetin, sigurisht rëndësinë që i kushtohet informatikës. Aktiviteti vijoi me ritme festive deri në fund të ditë, teksa u ndoq me interes nga të pranishmit. Lejet e ndërtimit për Bashkinë e Lezhës, sipas planit rregullues të miratuar nga qeveria shqiptare, do të ndikojnë në të ardhurat e vetë bashkisë. Parashikohet që këto të ardhura të dyfishohen duke shkuar në 600 milion lek nga 300 milion që ishte përpara miratimit të planit rregullues. Miratimi i planit rregullues nga qeveria shqiptare i ka hapur rrugë dhënies së lejeve të ndërtimit në Bashkinë e Lezhës, e kjo pritet të rrisë të ardhurat në këtë njësi vendore, të cilat përgjatë vitit 2024 dhe 2025 është parashikuar të kalojnë vlerën e 600 milion lekëve nga 300 milion që ishin më parë. Ky është objektivi i drejtorisë taksave dhe tarifave vendore në Bashkinë e Lezhës, ku taksa e infrastrukturës zë pjesën më të madhe të ardhurave. Është dhe objektiv.
Prandaj, është një vlera që kemi paraqitur deshën e 20.500 mijëra lekë, ku përfshin dhe taksën e infrastrukturës, dhe taksën e pasurisë, që është kryesorja në punën e përgjithshme të drejtorisë taksave. Projektimi të ardhurave është përcaktuar mbi bazën e kapaciteteve fiskale që ka Bashkia Lezhë, ndërsa ndikimi pozitiv pritet jap edhe implementimin e sistemit të ri të taksave. I kemi planifikuar për të ardhurat duke marrë në konsideratë edhe faktin e implementimit të sistemit të ri taksave dhe tashmë është kvalitet gjatë vitit 2023, që do na sjellë të performojë dhe kemi një tendencë sa më të mirë në mbledhjen e ardhurave. Interesi i investitorëve për ndërtime kryesisht në zonën turistike të Shëngjinit është mjaft i lartë, ku disa leje ndërtimi janë dhënë e të tjera janë në proces. Depozitimi i mbetjeve inerte në brigjet e lumit Kir vijon të mbetet problem shqetësues në bashkinë Shkodër. Pranë varezave të dëshmorëve ku kalon edhe lumi, situata është problematike pasi asnjë ndërhyrje nuk është bërë për largimin e tyre. Kjo është situata aktuale pranë brigjeve të lumit Kir në afërsi të varrezave të dëshmorëve në Shkodër. Tonelata mbetjesh të ndryshme bashkë me ato inerte hidhen pa kriter në këtë zonë duke u kthyer në një problem mjaft serioz. Këtu jemi në periferi të qytetit të Shkodrës, është pikërisht rruga që lidh varrezat të dëshmorëve me fshatin Bardhaj. Si shikohet përmes pamjeve, hedhja inerteve është kthyer në një fenomen shqetësues për banorët e zonës. Devijimi rrjedhës së lumit Kir për shkak të ndotjes që po i bëhet shtratit të tij pasohet nga dëmë të mëdha mjedisore. Ky është një zonë banuar me 100 shtëpi këtu afër tyne, edhe 2000 shtëpi janë aty krejt me anë të Kirit aty si lagje e qytetit, si këtu vetëm me bakit zonë pa banueshme duhet me pronë erdhje me turina këtu. Na kërkojmë që më na jek këto erdhje, mos më na prish jetesën këtu. Ata që i bajnë ta punësh duhet më marr dikush. Ligji është ai që e largon. Me shofer këtu i diti thaq që duhet t'yjo, pa ka në rrugës. Depozitimi mbetjeve të ngurta përbën shqetësim jo vetëm për banorët, por edhe ka ndikim në ndotjen mjedisore që shkakton tek lumi Kir, duke mos lënë këtu edhe prishin e imazhit të varrezave të dëshmorëve. Në të njëjtën kohë, nuk dihet ende se deri kur kjo situatë e papranueshme do të vijojë të jetë në këtë gjendje, kur mendon këto pamje janë vërtet skandaloze, ku mbetjet lulzojnë çdo ditë. Në fushën e grumbullimit të mbetjeve në fshatin Myç Mamës në Kukës, situata nuk është as pak e qetë për shkak të vatrës së zjarrit që riaktivizohet her pas here. Donse shërbimi i zjarfikës ka vënë në kontroll zjarrin, shuarja përfundimtare e tij po has në vështirësi. Prej muajsh në vend grumbullimin e mbetjeve në Myç Mamës vatra e zjarrit herë aktivizohet e herë është pasive. Sasia masive e këtyre mbetjeve ka bërë që evakuimi total i zjarrit të jetë i vështirë. Gafur Regja, drejtori i shërbimit zjarfikës, tregon se ky problem ka qenë nën monitorim gjatë gjithë kohës për të mos marrë për masa të tjera. E sa i përket të zjarrit në vendin e qytetit Myç Mamës dhe të vend grumbullimi i mbetjeve, gjë për të cilën ajo është riaktivizuar, sidomos para 2-3 ditëve. Me ndryshimin e kohës ose ngrojnë e temperaturës dhe fryrën e erës, ajo uri aktivizua gjë për cilin ne me njëherë. Jemi angazhuar për ta minimizuar, nuk më themi si mund ta kemi fikur, po gjithsesi masat që po merë bashkia për izolimin e kësaj vatre zjarri me mjetet inerte, dhe thënë, mendojmë dhe gjukojmë që kjo vatre zjarri do mbyllët njëherë dhe për gjithmonë. Regja vijon duke thënë se aksionet janë të shpeshta për shuarjen e vatrës deri në momentin që kotodit shpresohet që të mbyllet plotësisht. Vend grumbullimi i këtyre mbetjeve është një trashësi shumë e madhe gjë për cilën vatra zjarre tash në një thellësi shumë të madhe dhe siç e kam thënë edhe kushtet fizike dhe kimike të materialeve që ato digjen atje në brendësi të kësaj është pak e vështirë, përveç se izolimit të plot me materiali inerte të kësaj vatre atëherë mund të mbyllet përfundimisht kjo vatre zjarri. Gjë për cilën bashkia po punon dhe besoj se shumë shpejt ose punë ditë që duhet ta mbyll. Kjo vatre zjarri pritet të minimizohet ditët në vijim nga përpjekjet që po bëhen çdo ditë nga bashkia e Kukës. Me reshtjet e shiut rikthehen problemet me infrastrukturën rrugore në lagjen Mahalla e Re në Shkodër. Gropat e mbushura me ujë vështirësojnë qarkullimin e këmbësorëve si dhe mjeteve motorike. Kjo është njëra prej rrugëve në lagjen Mahalla e Re në Shkodër. Sa herë bie shi në rrugë, krijohen pellgje të mëdha uji duke sjellë vështirësi në lëvizjen e banorëve.
Këta të fundit janë ankuar disa herë për rrugën, por ende nuk është ndërhyr. Banorët tregojnë se kanë të pamundur t'i dërgojnë fëmijët në shkollë në të tillë situatë. Sidomos për fëmijë që shkojnë në shkollë, është këtë gjëna. Për këtë pak punë. Përveç tana lagjeve të qytetit tjetër, i këtë lagje e kalon më zorët. Fëmijët nuk i shohim hiç se ne na plak e nuk mundi marrëm në shpinë, me qitëm rrugë, detyruhet me ndalë të shpia. Ne shtroshin, mirë bojnë, se shtruhen, ne na detyruhet me jetua, me hangër bukë, si kur në vendet si janë në lufë, janë në kemet. Më herët, banorët e lagjes Mahallare u ngritën në protest për të kërkuar sistemimin dhe asfaltimin e rrugës, por me sa duket situata deri tani vijon të mbetet e njëjtë, pas një zgjidhje për ta. Rruga ka një gjatësi jo më shumë se 200 metra dhe lidh rreth 200 familje të lagjeve Mahallare dobraç me qytetin. Nisi si ndihmës dizenjator tek reparti pikturës në shërbim të estradës profesioniste të Sarandës dhe sot njihet si Marubi Sarandës. Ky është Luan Qëndrë, fotografi i parë i qytetit bregdetar, i cili stampoi perlën e jugut në dy kohë, bardhë e zi dhe me ngjyra. Luan Qëndro ka një jetë me fotografin. Nga objektivi aparatit të ti fotografik, ka parë gjithë etapat e historisë Sarandës, nga koha e barakave buzdetit të shumëkatshet e sotme. Në filmotekën e ti, gjendet jeta dhe personajet e të gjitha kohrave, një pasuri e tërë në celuloid, prandaj ati i thonë Marubi i Sarandës. Punën si fotograf e kam filluar që në vitin 1962. Unë në atë kohë isha ushtar, më marrin në shpinë ofiserave si dizenjator dhe atje krijova mundësinë nëpërmjet një oficerit që kishte një aparat Leica. Ma dha muaj atë dhe u fillova dhe me fotografinë. Pastaj u furnizova me aparaturë, fillova të fotografoj repartjet ushtarake nëpër qytet, kudo që veja. Puna e tij si fotograf përbën historinë e jetës ushtarake në këtë rajon, pasi deri në vitin 90 shkonte repart më repart, event më event. Në dekadat më pas, aparati nuk e hoqi nga qafa. Ai vazhdon të fiksoj momente të bukura dhe personazhe tipike të këtij qyteti. Kam krijuar një filmotek, pothuajse shumë të mirë. Janë rreth 600 psa mi negativ. Qoftë me ngjyra, qoftë edhe me barrezi film. Për jetën, që kur e mora aparatin në krah, e deri sot vetë fotografi bëjum. Këtu gjithë qyteti ka veten aty në atë fondacionin që kam unë. I kam ruajtur, i kam digitalizuar një pjesë dhe vazhdoj punoj akoma që ti kompletoj. Luan Qëndro është nderuar me dy çmime ndërkombëtare në konkurse kombëtar për fotografin, ndërkohë që më 2016-ën ju dorëzua medaljoni artisti fotografi gjysëm shekullit. Ajo që i merr të shumtën e kohës sot është puna në studion e fotos digitale, në retushim fotografish dhe sidomos në linjën e bërjes të kornizave për fotografin. Gjysëm shekulli punë të zgja, pa u ndar asnjëherë për saj. Është kjo historia e Natasha Biçaku, të artizanës që sot artin e mësuar nga nëna e saj kur ishte vetëm 12 vjeç, përpiqet t'u përcjellë vajzave të Elbasanit. Për herë të parë në Tezja u ul kur ishte 12 vjeçë. Me ndihmën e nënës së saj realizoi punime të thjeshta për të ardhur në ditët e sotme pas afro gjysmë shekulli punë, kur Natasha Biçaku ka hapur një punishte në Elbasan, ku janë të punësuara edhe zonja të tjera të qytetit. Më ka mësuar mami im që 12 vjetë që më ka fut në Tezja. Mësoja, i ndimoja, i pjanoj fije, i fusja në fije. Kisha të prioritetin që të dija ku është ngjyra, ku duhet të fute kuqja, ku duhet të fute zeza. Gjithë procesi thot se është i vështirë, pasi kërkon shumë vëmendje dhe përkushtim. Një qëllim i thjeshtë do gati një muaj të përfundoj. Shumë punë e vështirë është, sepse do t'i kapësh fijet një për një, një për një, një për një me dorë. Nuk është e i punon makineria, menja, shpatullat, është gjithë trupin në lëvizje. Në gjithë punët e saj, Natasha përpiqet që t'i qëndroj besnike modeleve tradicionale,
ndërsa thotë se punimet me motive të traditës së kavajës apo kuksit janë më të vështirat. Kuksi është më i vështirë, tash i kanë dalë modele të reja, kurse në atëherë kishim modeliste që e bëshin vizatimin. Në treg, kërkesa për punimet artizanale është e lartë, kryesisht janë turistët ata që i dëshirojnë më tepër. Natasha thotë se ndryshe nga e kaluara kur të rinë shfaqnin interes dhe tradita mësohen ndër breza, e sot mja ofron një tjetër qasje. Rëdhëshoj Gjirokastra hyn në vitin e 24 të transmetimeve televizive dhe 75 viti radiofonike. Risit që po aplikon kohët e fundit Radio Televizioni Shqiptar, po prekin edhe Rëdhëshoj Gjirokastrën. Krahasritjes profesionalizmit dhe thithjes burimeve njerëzore edhe programacioni po përmirësohet çdo ditë edhe më shumë. Radio Gjirokastra kjo ndërtesë me një arkitekturë unikale që ka kombinuar modernin me tradicionalen, që ngrihet në kufi të zonës historike dhe asaj moderne të qytetit në UNESCO. Prej afro 75 vite vazhdon të përhap papushim, informacione dhe atmosferë të muzikës shqiptare dhe ato tradicionale polifonike të zemrës jugore të vendit. Bashkëpunëtorët e rinj që janë ofruar, po mendoj po realizojnë disa emisione cilësore që kanë impakt në publikun. Ju flet Radio Gjirokastra, ky zë i njohur, i dashur dhe i ngrohtë për dëgjuesit e saj, tani ka fituar më shumë audiencë, sepse fal rikonstruktimit të programeve të saj, ka më shumë informacione rreth ngjarjeve lokale, kombëtare dhe ndërkombëtare. Festa Traditës është një program në gjuhën greke, që ka për qëllim ruajtjen e traditës të minoritetit etnik grek. Sipas drejtorit të Qendrës Vendore Audiovizive, Angjël Seriani, Radio Gjirokastra është pioniere dhe veterane e transmetimeve radiofonike në Shqipëri. Kemi ndërtuar programe të tilla që sjellim zërin në radio, sjellim problematikën me zë, sjellim edhe emisione argëtuese. RTS Gjirokastra është i vetmi transmetim publik në të gjithë rajonin jugor të vendeve dhe një nga katër transmetuesit publik të gjithë vendit. Transmetimet e saj janë të pandashme me programet e përditshme që nga pikpamja kohore shtrihet 24 orë programe televizive dhe 24 orë programe radiofonike. Teatri Zini Sako ka nisur përgatitjet për vënien në skenë të një pjese të re e cila do të vi për artëdashësit Gjirokastrit në pranverë. Ajo titullohet Të gjithë kanë huqe, një komedi e shkruar nga autori francez Laurent Baff. Po një vit e gjysmë për të ardhur deri këtu, kjo është skandaloze. Ashtu më duket edhe mua. Janë aktorët e teatrit profesionit Zini Sako në provën e parë në tavolinë të shfaqjes më të re, puna për të cilën ka nisur së fundi. Bëhet fjalë për komedinë franceze, Të gjithë kanë huqe, që mban autorsinë e Laurent Baff. Pjesa e përshtatur për skenë nga regjizori Clement Konomi do të realizohet në interpretimin e aktorëve, ku Dreta Likaj, Rapo Kapurani, Liliana Aristani, Vasilaj Çukla, Leida Çeli e Arlisa Gushi. Mendoj se trupa jonë ka bërë një përzgjedhje shumë të mirë, sepse ka dhe përshtatshmëri karakteresh me personazhet dhe aq më tepër që trupa jonë është një trup tepër e konsoliduar dhe mendoj se do të bien përpara publikut një shfaqje, një komedi shumë të mirë. Kemi nevojë për të qeshurën e sinqert që autori ka në tekst dhe që aktorët do të sjellin në skenë. Besoj se kjo vepër do të vijë për spektatorit në pranverë. Pjesa zhvillohet në një kabinet psikanalize ku doktor Sterni, që trajton rastet e të sëmurëve me ide fikse, zhvillon seanca kolektive. Është një komedi tepër e thjeshtë, po në fund fundit ne jemi njerëzit. Të gjithë kanë nga një hujt të tyre dhe të gjithë u vënë në dukje dhe vinë tek një mjek tepër i dëgjuar, që edhe ai në rastin konkret nuk hiqet si mjek, po bën një terapi kolektive që ne shqiptarë në fakt e kemi të vonuar, bile në situatën në cilën ndodhemi, në situatën kur ka shumë bullizëm, ndoshta është një nga komeditë që flet shumë mirë për spektatorin edhe në këtë aspekt. Shumë shpejt do të jetë gati për skenë edhe një tjetër pjesë për të cilën puna ka nisur më herët, është drama Fajtori, vepër e shkrimtarit të mirënjohur Gjirokastrit, Odise Kote.
Në Shkodër ka nisur kampionati i shahut mes shkollave nënvjeçare. Ai është vazhdimi i një tradite të hershme të këtij qyteti. Qendra kulturore e fëmijëve Kujtim Alia çeli sot kampionatin e shahut mes shkollave nënvjeçare publike dhe jo publike të Shkodrës. Duelet e ditës së parë nisën me kategorinë e ciklit të ulët për vajza dhe djem. Organizimi i kampionatit është një traditë e vjetër për qytetin e Shkodrës. Pjesëmarrja në raport me vitet e tjera duket më e madhe, shpreh kështu instruktori i shahut Bernard Leka. Ky kampionat atë tepër i vjetër, jo më jam që këtë fëqikon sot, po ka kanë shtëpia pionierë e dikurshme, edhe me sa diun, mund jetë viti 1947 kur ka fillu. Bile për koincidencë, baba jam ka kanë mësuesi i parë në tunë këtë QKF. Por nuk ka rëndësi kjo, këtu kena një mori i fëmish, kanë arë shumë e shumë shkolla, ma shumë se vite tjera bile. Fëmijët pjesëmarrës po duelojnë me njëri tjetrin, por edhe po zbaviten përmes lojës që stimulon mendjen. Kam luajt të njëjtën teme me babin, edhe më kam shu gjërgjitë që ditesh, më kam shu me kanë shu e birë në shah, edhe me pas afsit birë për me lujtë shah. Shumë pëlqen se pëse i zhvillon mendjen e fëmijës. Pëlqen se luajm kundër njerëzve dhe më bash më shu të gjënë. E kam shu që të shkolla vjetër. Me sa lëvizje mund kundërshtare? Më gëti. Kampionati duket i fort për shkak të pranisë elementit cilësor në përbërje. Kampionati më të mëna ka me kenë shumë i fort, sepse ka disa element këtu që ishte vitin pranë ekipeve, edhe vaznis, për atë e qenës këtë rohet fmive. Besoj të fitoh më i miri, këtu gjitha hijet më shërt, nuk ka hije, nuk ka gjon. Në ditën e dytë të kampionati du të ndeshen me njëri tjetrin nxënësit e kategorisë sikël i lartë. Në përfundim të këtij edicioni informativ, ju ftojmë të ndiqni specialen e ditës që na njeh me mjeshtrin e punimeve në Dru, Anastas Petrilli. Ai është ndër të fundmit artizan që vazhdon traditën e punimeve artistike me Dru, duke përdorur vetëm daltën dhe çekanin. Suvenirët dhe punimet e tij pëlqejnë nga turistët vendas dhe të huaj dhe bazën e kanë tek simbolika e jetës së qytetit. Bashk ndajemi këtu për të ritakuar në edicionin e orës 21.